Shikues të nderuar, për shëndetje në emisionin e drejt për drejt debativ politik argument, këtu në TVM2 dhe TVM2 sat. Kriza politike në Maqedoni edhe krahas angazhimit të faktorit të brendshëm e në veçanti ati ndërkombëtar nuk arriti epilogun e duhur. Për kundrazi, varësisht nga proceset politike dhe turbulencat në te, ai thelloi edhe më tepër apo vinte në fillet e saj. Edhe anulimi i datës dyherë randhazi për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare nuk ndihmoi në tejkalimin e krizës apo minimum të arritjes së një kompromisi mes katër partive politike në nënshkruese të marrëveshjes së përgjinës. A do thotë kjo se Maqedoninë e pret një verë e nxehtë politike? Rikthimi i punimeve të kuvendit i jep shpresë se procesi do të kthehet në binaret e duhura dhe se do të gjendet një zgjidhje në të mirën e të gjithë qytetarëve të Republikës së Maqedonisë. Si dhe kur do të duhet të fillojnë bisedimet për realizimin e tërësishëm të marrëveshjes së përgjinës dhe a duhet një agjend e përmbushjes së obligimeve që do të jepnin një përgjigje të saktë se a është vjeshta optimum për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Po, ku ishte roli i Bashkimit e Demokratik për Integrim partisëve me shqiptare në pushtet në menaxhimin me krizën? Ai përmbushi të gjitha obligimet ky subjekt politik në tejkalimin e saj? Të gjitha këto dilema do t'i shtjelloj në minutat e ardhshme me mysafirin tim dhe tuajn, Artan Grubin, përfaqësues i Bashkimit Demokratik për Integrim në të gjitha bisedimet për realizimin e marrëveshjes së përgjinës dhe në të gjitha takimet me ndërkombëtarët. Zoti Artan, mirë se erdhat në argument. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën dhe ju përgëzoj për emisionin, më vjen mirë që edhe servisi publik organizon debate politike dhe ju uroj shumë suksese si dhe intensifikim të punës, pile shtim të emisioneve në 2-3 herë në javë. Faleminderit. Zoti Artan, marrë në përgjithësi situatën politike në Maqedoni dhe në pikë fillimin e saj, tani ku gjendemi, a mund të vlerësojmë se Maqedoninë politikë bërjen e vendit e pret një verë e nxehtë? Maqedoninë që nga pranvera e vitit 2014 e ka pritur gjithmonë një periudhë e nxehtë dhe jo vetëm vitit 2014, po edhe në vitin 2015 edhe në vitin 2016, po e vijojmë gjithë këtë mandat me një krizë të thellë politike. Ajo krizë filloi, siç e dini dhe ju vetë, me 27 prill të vitit 2014, kur lideri i opozitës doli në konferencë për shtyp në ora 7 në mbrëmje, një minutë pas mbylljes së kutive të votimit për zgjedhjet e atëhershme parlamentare dhe prezidenciale, dhe theksoi që nuk i njeh rezultatet e këtyre zgjedhjeve. Meç rast anoncoi edhe bojkotimin e parlamentit, anoncoi edhe kthimin e mandateve të tyre dhe kërkoi qeverisje teknike si dhe mbajtjen e zgjedhjeve të reja fair dhe demokratike. Që nga i moment filloi funksionimi i një parlamenti gjysmak, do kisha thënë pa prezencën e opozitës më të madhe në vend, opozitës maqedonase LSDM, dhe qysh nga jo përpjekje, qysh nga i angazhim i LSDM-s opozitarë dhe liderit e tyre, zotin Zoran Zaev, ne kemi hyrë në krizë të thellë politike, e cila u intensifikua edhe më tepër vitin e kaluar me rastin e shpalimit të përgjimeve të marra në mënyrë jo ligjore dhe të cilat botoheshin, publikoheshin nga anë opozitës maqedonase në pres konferenca për disa muaj me radhë, vijoj me fillimin e negociatave midis dy palëve, fillimisht midis LSDM-s dhe VMRO-s, që ju kujtohet kishte takimin në Bruxelles, në Strasburg, me kërkesën e Bashkimit Demokratik për Integrim, u inkuadrua edhe pala shqiptare në këto negociata, erdhi me ne dhe Partia Demokratike Shqiptare si përfaqësuese opozitës etnike shqiptare, dhe më pastaj u arrit deri te marrëveshja e dy qershorit, e cila u plotësua me aneksin e 15 korrikut. Në gusht filluam negociatat e grupeve të punës, siç ishte parapara në marrëveshjen e Shkupit të dy qershorit dhe 15 korrikut, arritëm të rrumbullaksojmë disa nga ato çështje, përfshi edhe përbërjen e re të Komisionit Shtetëror Zgjedhor, kodin zgjedhor i cili u votua me 111 vota, pa në mënyrë konsensuale midis të gjitha partive politike. Themeluam prokurorinë speciale për cila besoj që do diskutojmë brenda gjithë kësaj periudhe. Gjithashtu miratuam sër ligjesh, u kthye opozita në parlament, u themelua komisioni anketues për përgjimet,
Dhe dha dorëheqje kryeministri, më parë dha dorëheqje edhe ministri i punëve të mbrëmshme, ministri i transportit, drejtori i shërbimit të kundër zbulimit. Do thot, u bë një sër ndryshimesh tektonike edhe në qeverisjen, edhe në mënyrën e miratimit të ligjeve në parlament që bëheshin me konsenzus, vishin si produkt nga punët e punimet e grupeve të punës midis katër partive politike dhe me ndërmjetësimin e faktorit ndërkombëtar. Por ama gjithë ajo kishte për funksion që të na sjellë deri tek zgjedhjet e lira, fair, demokratike dhe të besueshme me 24 prill. Aso kohë më kujtohet shumë mirë vitin e kaluar, afërsisht këtë muaj, do thot në prill dhe në maj, ishim ne ato që kërkonim mbajtjen e zgjedhjeve sa më herët që ta përmbyllin krizën e cila filloi siç thash me bojkotin e opozitës dhe vijoi me botimin e përgjimeve të paligjshme. Kërkonim zgjedhje në shtator të vitit të kaluar, kurse opozita kërkonte në prill të po këtij viti 2016, arritëm një kompromis dhe të gjithë katër liderët në prezencën e komisionerit Han, ambasadorëve të Bashkimit Evropian dhe të SBA-ve, si dhe tre eurodeputetëve që përkristin të tri krave politik në Parlamentin Evropian, unë shkrua një marrëveshje me pajtimin e gjitha palëve që zgjedhet të mbarë në 24 prill. Siç arrihte deri tek kjo datë, pam që kishte një tentativë në veçanti nga opozita që të shtyhet dhe të bën obstruksione në Komisionin Shtetëror Zgjedhor dhe të shtyhet kjo datë për mos të mbajtur zgjedhjet. Me sugjerimin dhe vlerësimin e komunitetit ndërkombëtar, parimisht të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian, duke parë parasysh se nga obstruksionet e ndryshme të partive politike nuk u arrit që të përmbushen të gjitha kushtet për mbajtjen e zgjedhjeve të besueshme me 24 prill, aso kohë kishte edhe një vizitë nga komisioneri Han me 15 janar të këtij viti dhe në po atë takim që u mbajt deri në orët e hershme të mëngjesit, ishte opozita Macedonas e cila kërkonte që shtyhen zgjedhjet për me 5 qershor. Bashkimi Demokratik për Integrim ndërmori një iniciativë, ftoi Partinë Demokratike Shqiptare, por edhe deputetët e pavarur të kuvendit, që t'i bashkangjitën kësaj iniciative që ta shtym veç për bërjen e kuvendit nga 23 shkurti deri në 7 prill dhe arritëm sukses me negociata. T'ju them të drejtën, një avore intenzive, do të kisha thënë më shumë se 12 orë në ditë, dhe në veçanti në ditën e 23 shkurtit, kur negociuam diku deri në orën 11 në mbrëmje, ndërsa parlamenti shpërbëheshte në mesnatë, një orë më pas. Arritëm sukses prapë përsërim iniciativën tonë, me përkrahjen edhe të partisë tjetër opozitare shqiptare, Partisë Demokratike Shqiptare, dhe e shtym veç përbërjen e parlamentit, me që rast u dha dhe një mundësi KSZ-s për të pastruar listën e votuesve, institucioneve tjera për të pregatitur zgjedhje fair të besueshme demokratike, si dhe komunitetin ndërkombëtar një hapësirë kohore më e madhe për të ndihmuar gjithë këtë proces. Nësi ju kujtohet, aso kohë edhe komisioneri Han, edhe zëvendës ndihmës sekretari Amerikani shteti, zoti Hojti, vizituan vendin dhe dhanë deklarata që 5 qershori është data e mbajtjes së zgjedhjeve dhe që kjo është më se mjaftueshme si kohë për të përmbushur të gjitha kushtet e nevojshme për të mbajtur zgjedhje demokratike, fair dhe të besueshme. Siç arrihet deri te ajo datë, ndodhi vendimi fatkeqësi 12 prillit dhe 13 prillit të abolimi të zotit Ivanov, prezidentit jo legjitim, i cili nuk përfaqëson komunitetin shqiptar, dhe për ne paraqet president të njëanshëm, president një partiak, dhe i fali 55 persona si dhe amnestoj një tjetër, zonë Kokostovski në Mosgaboj e kishtë emrin, do thot 56 gjithsej në vendimin e ti, që bëri një këthes jashtëzakonisht të madhe, diametralisht të kundër nga ajo për të cilin ishim pregaditur. Ne kishim hapur 462 shtabe vendore zgjedhore dhe ishim në përpilime si për të programi zgjedhor dhe çdo gjë që duheshte për të marrë pjesë në zgjedhjet e 5 qershorit, sepse ashtu ishim të akorduar, ashtu ishim vlerësimet e komunitetit ndërkombëtar. Por ky vendim i zotit Ivanov ndryshoi kahjen e ecurinë e gjithë procesit. Me që rast në vuri në pozitë jashtëzakonisht të vështirë, e vuri komunitetin ndërkombëtar në pozitë shumë të vështirë dhe komplikoi situatën duke sjellur moment të ri me të cilin duhet që të reflektojmë gjitha palët bashkë. Besoj që do keni pyetje të tjera, po unë po nuk do ndalem edhe 45 minuta po dëshironi të flas. Zotë Ertan, këtu desha t'ju pyes, nëse bëni një këndvështrim, do të thonë shumë herë të bëhet edhe një analizë i ecurisë së bisedimeve që u bën për arritjen e marrëveshjes së Ohrit dhe realizimit të saj të tërësishëm në praktik.
A ndoshta edhe është herët, them po, a mund të jepet një vlerësim se a është mund të bëhet diçka më tepër? Gjithmonë mund bëhet më tepër, gjithmonë mund bëhet më mirë, po për këtë kërkohet vullneti konsensual i pajtueshmërisë të gjitha palëve. Mbani mend se aty ishin katër parti politike me interese krejtësisht të ndryshme, përfaqësonin grupe të interesit krejtësisht të ndryshme, ishte përfshirë pala e komunitetit ndërkombëtar, edhe Brukseli, edhe Washingtoni, eurodeputetët, njëri nga partitë e majta, tjetri nga partitë e djathta, zoti Vajgël përfaqësues i Parlamentit Evropian, më raportues i Parlamentit Evropian mbi Maqedoninë, do thotë kishte shumë palë të kyçura në këtë proces, ndërsa normal që të gjitha kishin interesat e veçanta njëra ndaj tjetrës. Por ama, marveshja e cila u arrit, marveshja e shkupit, të cilën e quajnë të përzhinës, me 2 qeshorë dhe me 15 korik, është një kompromis, nuk është idealja, po është më e mira e mundshme të cilën mund të arriznim ne në atë kohë. Duhet të kemë parasysh në veçanti qytetarët shqiptarë të cilët janë audiencë e këtij programi, që kriza në Maqedoni nuk ishte si produkt i përplasjeve etnike, po ishte krizë sistemore. Marveshja e shkupit parashe reforma sistemore, pavarësimin e institucioneve, pavarësimin e institucioneve të cilat në fakt duhet jenë check and balance, duhet ta kontrollojnë pushtetin, siç është Komisioni Shtetëror Zgjedhor, siç është gjyqësori, siç është prokurori, siç janë mediat, siç janë agjencioni për antikorrupsion, të gjitha këto institucione të cilat në fakt janë kontrollues të mbarvajtjes së pushtetit ose zhvillimit të drejtë në përputhje me ligjin të pushtetit. Prandaj, nuk duhet të jepet një dimension etnik krizës sistemore. Edhe përkundër kësaj, ne në marrëveshje arritëm që ta fusim marrëveshjen e Ohrit, ne në marrëveshje arritëm që ta fusim marrëdhënien ndërretnike, marrëdhëniet me fqinjet ku përfshihen dhe marrëdhëniet me Kosovën dhe me Shqipërinë dhe jo rastësisht u bë kalimi me letër njoftime dhe me Kosovën dhe me Shqipërinë. Marrëdhëniet e mira ndërfshinjësore nënkuptojnë edhe zgjidhjen e çështjes së emrit me Greqinë, si dhe përmbylljen e memorandumit për fshinjësi të mirë me Bullgarinë. Njëkohësisht aty e futëm dhe në preambulën e marrëveshjes integrimin euroatlantik që nënkupton njëkohësisht gjithashtu zgjidhjen e çështjes së emrit, tekalimin e pengesave me fqinjet dhe integrimin e menjëhershëm të Maqedonisë në NATO dhe hapjen e bisedimeve me Bashkimin Evropian, që është prioritet absolut i të gjithë qytetarëve në Maqedoni, por në veçanti të gjithë shqiptarëve. Andaj, këto pika që janë shumë të rëndësishme programore, strategjike, gjeopolitike të shqiptarve, u futën në preambulën, ndërsa në pika që ishin urgjente për të bërë, për të na sjellë neve deri tek zgjedhjet e lira dhe të besueshme, u përfshin me kërkesë të Bashkimit Evropian, po edhe të opozitës, reformat sistemore që nuk kuptonin këto që i bëm, themelimin e prokurorisë speciale, zgjedhjen e Katica Enevës dhe 12 prokurorëve të tjerë, miratimin e buxhetit të asaj prokurorie, dhënjes së zyrës së asaj prokurorie, kthimi i opozitës në parlament që ndodhi gjithashtu në mosgabim në shtator të vitit të kaluar, themelimi i komisionit anketues, formimi i një komisioni shtetëror zgjedhor të ri me 9 anëtar nga të cilët 3 janë shqiptarë që përfaqëson 33.33% të gjithë anëtarëve të bordit drejtues komisionit shtetëror zgjedhor, nga të cilët 9 anëtar 3 janë ekspert, kryetari i KSZ-s është nga radhët e ekspertëve, gjithashtu dhe nën kryetari i cili është shqiptar është nga radhët e ekspertëve, do thotë e departizuam institucionin i cili i kujdeset për mbarvajtjen dhe organizimin e zgjedhjeve. Miratuam një kohë zgjedhor me ndryshime jashtëzakonisht të mëdha. Do thotë kemi një sistem komplet të ri edhe të pastrimit të listës së votuesve, edhe të mënyrës së punës së komisionit shtetëror zgjedhor dhe për herë të parë, do thotë më duhet të flas edhe pak për të arriturat shqiptare gjatë gjithë këtij procesi. Në prokurorinë speciale nga 14 prokuror, 4 ishin shqiptar. Në prokuroria speciale u zgjodh me badinter, ligji për prokurorinë speciale u miratua me badinter, me shumicë të dyfish, me shumicën e badinterit. Prokurorët tjerë në këshillën e prokurorëve u zgjodhën me badinter, do thot pa votën e shqiptarëve, asnjë nga këto institucione nuk mund zgjidheshte as në parlament, as në këshillin e prokurorëve. Njëkohësisht, në komisionin shtetëror zgjedhor, siç u thash, kodi zgjedhor zgjidhet me badinter. Nga 9 anëtarë 3 janë shqiptarë, që ke rritje cilësore, ke pas nga 7-2, tash nga 9 ke 3, 33% nga 25 a ke pas.
mënyra e votimit në Komisionin Shtetëror Zgjedhor për herë të parë ndryshon dhe në qoftë se bëhet fjalë për çështje etnike, qoftë Rexhep Prokopuca, qoftë Zoti Subia Kupi, qoftë Zoti Bedreddin Ibrahimi, mund të ngrisin çështje dhe të kërkojnë votim të dyfisht dhe procedurë tjetër për çështje që të angojnë interesat e komunitetit shqiptar. Dhe kjo ndodh për herë të parë në sistemin politik në Republikën e Maqedonisë, ku ne futëm konsensualitetin të cilin e kërkoshim në zgjedhjen e presidentit në vitin 2014, arritëm të afusim në grupet e punës, në zgjedhjen e prokurorës speciale, si dhe në vendimmarjen në Komisionin Shtetëror Zgjedhor. A ka mund bëhet më mirë? Gjithmonë ka mund bëhet më mirë, po krahasoni me faktin që ne jemi ballafaquar me 1 milion përgjime jo ligjore, me botimin e tyre të papenguar në preskonferenca, me krizë sistemore, me opoziti jashta parlamentit, me dorëheqje të kryeministrit, të dy ministrave, të drejtorit të shërbimit të kundërzbulimit, me krizë absolute të cilën nuk e kishte, me të cilën nuk ishte ballafaquar vendi që nga pavarësia dhe i tejkalonte primesat edhe të luftës së vitit 2001. Po zotëri Artan, Maqedonia për shumë çka u ballafaquar për herë të parë në këtë krizë, në që nuk mund të gjendesh as në teori dhe as në praktik. Kështu e dikun 14-15 maj u cilësuan si dita D, kur zgjedhjet e zyrtarisht duheshin të fillojnë për zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 5 qershorit, kur VMRO-DPMN kam ngulçet që të fillon fushata, kuptohet BDI, PDSH dhe LSDM ishin kundër mbajtjes së zgjedhjeve dhe fal këtu iniciativës para se gjithashtu të BDI-s riktheu punimet e kuvendit. Një vend i cili shifeshte si e vetmja rrugdalje nga ai çorsokak në të cilën u gjet Maqedonia. Mirë po edhe pse të gjitha shpresat ishin të kthyera në kthimin e punimit të kuvendit, në thirrjen e seancës së kuvendit, sikurse pak u zbeh kjo iniciativë. Pse ndodhi një gjetje? Analizën e keni të duhur, pas krizës e cila u krijua me vendimin e Zotit Ivanov për faljen e 55 personave dhe amnestimin e personit të 56, dhe pas faktit që me 7 prill, në mozika, 7 prill, po parlamenti, kuvendi ishte i shpërndar, dhe nuk ishte më kuvend, i cili do mund të thireshte për të vendosu për ligjet, qoftë edhe për këtë vendim të Zotit Ivanov, u gjendëm në situatë jashtëzakonisht të vështirë dhe po kërkonim mënyrë se si të dalim nga kjo situatë, mos të mbahen zgjedhjet me 5 qershor dhe ta tërheqim Zoti Ivanov, ti mundsojmë mundësinë ligjore e gabimit. Përmirësimin e gabimit trashanik i cili alarmoi Washingtonin, Brukselin, të gjithë miqtan, po alarmoi dhe ne. Me një qysha dit, iniciuam takime me komunitetin ndërkombëtar, iniciuam takime dhe me partnerët e koalicionit, iniciuam takime dhe me opozitën Maqedonase, LSDM-n, dhe kërkuam bashkarisht që të lishojmë, të dërgojmë një letër të përbashkët të katër nënshkruesit e marrëveshjes së Shkupit deri tek Zoti Ivanov, duke kërkuar tërheqjen e menjëhershme të vendimit për arsye se dëmtoi gjithë procesin, si dhe mbajtjen e zgjedhjeve me 5 qershor. Zoti Ivanov jo vetëm që nuk veproi në përputhje me kërkesat e katër liderëve të partive më të mëdha parlamentare në vend, të cilat janë përgjegjëse për situatën në vend, edhe për të gjetur mënyra se si për dalur nga kriza, por vjoj duke thelluar atë krizë me një preskonferencë vijuese, kur tha dhe nuk ka ndërmend që ta tërhesh këtë vendim, por në qovë se ka nevoj, ai edhe do ta përsëris për raste tjera në të ardhmen. Kjo na detyroi që të kërkojmë mundësi tjera, intensifikuam dialogun në mënyrë të jashtëzakont, kishim takime intenzive dhe me LSDM-n, por edhe me VMRO-DPMN-n, si dhe me komunitetin ndërkombëtar, ishin të përditshme, ishin me orë të tëra, dhe ne njëkohësisht njoftuam edhe komunitetin ndërkombëtar fillimisht, po njoftuam edhe VMRO-DPMN-n, para se edhe LSDM-n, si dhe të gjitha partitë politike tjera, para se ta njoftojmë dhe opinionin, që Bashkimi Demokratik për Integrim në këto kushte, me një falje skandaloze nga Zoti Ivanov, me obstruksion të punës së Komisionit Shtetëror Zgjedhor, me mos pjesëmarrje në një partije shumë të madhe politike, siç është LSDM-ja, nuk jemi të gatshëm si përfaqësues i legjitim, legal i shqiptarëve, si partia më e madhe e shqiptarëve në Maqedoni, që të marrim pjesë në një proces të kontestuar, edhe kombëtarisht, do të thotë edhe në nivel të Maqedonisë, edhe në nivel ndërkombëtar. Në diçka në të cilën komuniteti ndërkombëtar nuk merr pjesë dhe nuk mund ta legjitimon si një proces i besueshëm demokratik, Bashkimi Demokratik për Integrim nuk do të merr pjesë. Dhe i njoftuam
dhe kërkuam në veçanti nga partnerët e koalicionit që mos të marrin pjesë edhe ato në këto zgjedhje si parti e vetme dhe ju tham që ne do ndërmarrim të gjitha hapat që ta pengojmë mbajtjen e zgjedhjeve me 5 qershor sepse nuk ishte interes as i shqiptarëve, as i maqedonasve, as një qytetari, po as edhe i komunitetit ndërkombëtar dhe njëkohësisht na dëmtonte imazhin e vendit, dëmtonte prospektet tona euroatlantike, dëmtonte mbështetjen e Washingtonit dhe Brukselit. Ndërmorëm iniciativë në gjykatën kushtetuese, ndërmorëm iniciativë në Komisionin Shtetëror Zgjedhor, realizuam takime me anëtarët e Komisionit Shtetëror Zgjedhor, me komunitetin ndërkombëtar, bile, ju them shumë sinqerisht, edhe para opinionit, kërkuam edhe dorëheqjen e Komisionit Shtetëror Zgjedhor si organi i cili ishte i thirrur për organizimin e zgjedhjeve në mënyrë që shkaktojmë një moment i cili do duheshte të nxis thirrjen e parlamentit me patjetërshmëri. Nuk arritëm deri te ky moment, por arritëm deri te mobilizimi i Komisionit Shtetëror Zgjedhor me letra deri te kryetari i parlamentit, deri te gjykata kushtetuese, deri te opinioni që akoma nuk janë përmbushur të gjitha kushtet për mbajtjen e zgjedhjeve, vetëm një parti politike garon edhe pse koalicioni i tërë, por edhe kjo nuk mjaftonte për ta rikthyer në seancë parlamentin e Republikës Maqedonisë, që ishte instrumenti i vetëm për ta zgjidhur, për të nisur për ta zgjidhur krizën. Andaj konsultuam jurist, konsultuam ish gjykatës kushtetues, gjykatës aktual kushtetues, për mënyrën e vetme për ta rikthyer kuvendin, dhe kjo ishte me nisjen e iniciative të re për vendimin e dytë për veçpërbërje, sepse një kuvend i veçpërbërë nuk mund ta veçpërbëm vetëm për herën e dytë, dhe prandaj ne iniciuam edhe një iniciativë deri te gjykata kushtetuese, bashkë me faktin që bëhet fjalë për akt i përgjithshëm e jo akt individual, si që ishte prezentuar në herën e parë, dhe këto janë dy momentet kyçe në kërkesën tonë, në iniciativën tonë deri te gjykata kushtetuese. Njëkohësisht biseduam edhe me të dy palët maqedonase, do thotë edhe me LSDM-n, edhe me VMRO Dëpunin, edhe me Komitetin Ndërkombëtar dhe me gjykatës, dhe kërkuam që ato të ndërmarrin një vendim që është historik për Republikën e Maqedonisë, dhe kjo u arrit. Nga ne kërkohështe që t'i anulojmë zgjedhjet, i anuluam zgjedhjet. Nga ne kërkohështe ta rikthejmë parlamentin, e rikthyem parlamentin. Nga ne kërkohështe që t'i mundsojmë zotit Ivanov mekanizëm për ta tërhequr faljen, ja mundësua mekanizmin në përmjet të ndryshimit të ligjës për falje. Nga ne kërkohështë që të japim garanca për vazhdueshmëri në punës e zonjës Janeva dhe prokurorisë speciale, dhe këtë e garantuam me marveshje me dispalve politike. Do të gjitha që ishin akute, çështje akute politike, i zgjodhëm brenda një dite. Njëkohësisht, brenda 12 orëve pas rikthimit të parlamentit, ne miratuam edhe ligje në kuvend duke ndryshuar kodin zgjedhor, duke ndryshuar dy ligje për procedura administrative, të gjitha këto të kërkuara nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor, anulluam ligjin për bomba, ligjin për privatësi për një vit, dhe do të thotë kemi bë një punë të jashtëzakonshme e cila konsiderohet si e pabesueshme deri 10 ditë më parë. Zoti Artan, në veçantë edhe kundështari më i madh nuk do të mund t'ja mohonte meritën e partisë suaj që bëhet me rikthimin e kuvendit të punës. Mi po në gjithë një po ndalim të seansa e parë. Pse ajo kokëforci e vëmëros? A u deshë në seansën e parë me njerë të votohet edhe largimi i ministrave të LSDM-s nga qeveria që ishte në përgaditjen e zgjedhjeve të 5 qershorit? Pse nuk bëhen lëshime? Pse? Këtu është kompromisi, këtu është ajo te i kalimi vetë vetës në të mirë në të për zgjidhjen e krizës? Duhet të sharohet po mirë për qytetarët. Nuk u votua për largimin e ministrave të LSDM-s, por u konstatua dorëheqja e tyre. Ministrat e LSDM-s, që dy ministra dhe tre zëvendës ministra shtesë, kishin dorëzuar me 6 prill në mosgaboj datën dorëheqjet e tyre, dhe ata nuk i tërhoqën ato dorëheqje asnjëherë, për as dhe ato dorëheqje nuk u konstatuan në seancën e parlamentit të fundit që e kishin me 6 prill. Andaj, me detyrim, me regulore, me ligj, kryetari i parlamentit është i detyruar që ta konstaton dorëheqjen e ministrit të dorëhiqur në rast se ai nuk e dorëheq vetë. As zoti Oliver Spasovski, as zonja Frosina Remenski, as të tre zëvendës ministra shtesë nuk i tërhoqën ato dorëheqje, duke u pajtuar dhe duke kërkuar vetë me këmbëngursi që të tërhiqen ato. Një sharim tjetër shtesë do desha. Marveshja e Shkupit e 2 qershorit dhe 15 korikut nënkuptonte
formimin e një qeverie teknike me dorëheqjen e kryeministrit për zbatimin e zgjedhjeve me 24 prill, 100 ditë përpara. Por sipas marrëveshjes së Përzinës, kjo nuk ndodhi 100 ditë përpara, po ndodhi me 28 orë, afërsisht, në mos gaboj 10 ditë më herët apo më vonë, për arsye të vonesave në negociata, u zgjodhën ministrat e LSDM-s, ndërsa zoti Gruevski si kryeministër dha dorëheqje diku në mes të janarit, me çrast u formua edhe qeveria teknike për zbatimin e zgjedhjeve. Gjitha elementet e marrëveshjes së Shkupit u plotësuan, kthimi i opozitës parlament, komisioni anketues pa marrë pasur sa kishte sukses apo jo. U themelua dhe punoi. Themelimi i prokurorit special, ndarja e buxhetit saj, dhënia e zyreve, zgjedhja 12 prokurorëve shtes, themelimi i komisionit shtetëror zgjedhor, miratimi i kodit të ri zgjedhor, dhe gjitha këto si parakushte, të cilat parashiheshin në marrëveshjen e Shkupit si shtylla kryesore u themeluan. E vetëm ajo që mbeti ishte formimi i qeverisë, zgjedhja e qeverisë për mbajtjen e zgjedhjeve. E zgjodhëm dhe atë qeveri për mbajtjen e zgjedhjeve me 5 ministra të LSDM-s dhe me një kryeministër të dorëhequr dhe me një kryeministër të ri teknik për zbatimin e zgjedhjeve. Gjithçka kishim në përputhje me marrëveshjen e Përzinës. Çka nuk kishim? Vetëm zgjedhje. Me 24 prill, po me kërkesë të LSDM-s, edhe të më vonë, edhe të vlerësimit të komisionit, komunitetit ndërkombëtar, ne si parti vendosim që t'iniciojmë ndryshimin e datës dhe shtyrjes së zgjedhjeve. Ishte kërkesa e LSDM-s që zgjedhjet të mbahen me 5 qershor. E shtyn për me 5 qershor, që do të thotë mandati i kësaj qeverie teknike u shty edhe për 6 javë të tjera, do të thotë edhe për një muaj e gjysmë. Dhe qeverisja në vend se 100 ditë teknike u zgjat për 6 muaj. Forma e qeverisë me përfshirjen e opozitës brenda sipas marrëveshjes së Shkupit. Nuk 100 ditë para mbajtjes së zgjedhjeve. Vetëm atëherë ato do të kuptohet vetëm për mbajtjen e zgjedhjeve. Ne tash kemi anuluar mbajtjen e zgjedhjeve. Nuk kemi zgjedhje as me 5 qershor, as me 25 shtator, as me 2 tetor, as me 9, po data e vetme e cila figuron si e detyrueshme është 2018 zgjedhjet e rregullta parlamentare, në çoft se ne nuk miremi vesh bashkarisht në mënyrë konsensuale që zgjedhjet i bëjmë më herët. Do thotë qytetarët duhet ta kenë të qartë se kjo qeveri teknike për zbatimin e zgjedhjeve është e paraparë në kodin zgjedhor dhe do rikthehet atëherë kur do kemi zgjedhje. Nuk kemi nevojë për një qeveri teknike e cila e bllokoi tërësisht shtetin, asnjë ligj nuk u miratua reformues brenda 6 muajve sa ishte kjo qeveri e cila bllokonte njëri tjetrin, VMR-ja, LSDM-n, LSDM-ja, VMR-n, dhe shteti u bë tërësisht jo funksional, për arsye se kishim qeveri për zgjedhje, por zgjedhje nuk kishim. Andaj tash, basi nuk kemi zgjedhje, nuk kemi nevojë për qeveri për teknike për organizimin e zgjedhjeve, por kemi nevojë për qeveri politike e cila zgjidhet me mandatet në kuvend, me shumicë absolute parlamentare. Kurdo që ta caktojmë datën për mbajtjen e zgjedhjeve, do e rikthejmë qeverinë e cila do t'i organizon zgjedhjet e besueshme fër. Zotë Artan, si e vlerëson kritikën e Partisë Demokratike Shqiptare, por edhe partive tjera jashtë parlamentare shqiptare, se BDI dyherë riktheu në jetë Gruevskin dhe VMRO DPMN. Ka kjo të bëndi diçka me realitetin? BDI ka rikthyer në jetë Maqedoninë. BDI ka rikthyer në jetë të gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë dhe ardhmërinë e këtij vendi. BDI edhe me 23 shkurt, edhe me vendimin e fundit të gjykatës kushtetuese e ka shpëtuar Maqedoninë nga gremina. E ka shpëtuar dhe Partinë Demokratike Shqiptare, i ka shpëtuar dhe këto iniciativa qytetare të cilat ju i quani parti jashtëparlamentare shqiptare. E ka shpëtuar dhe zotin Zajev dhe LSDM-n, e ka shpëtuar dhe VMRO DPMN-n dhe e ka shpëtuar perspektivën euroatlantike të këtij vendi. Po mos ishin iniciativat e Bashkimit Demokratik për Integrim, ne sot do ishim vend i bllokuar nga fondet ndërkombëtare, nga Fondi Ndërkombëtar Monetar, nga Banka Evropiane për Zhvillim, nga do ishin dalë pa fondet, gati se shumica dërmuese politikanëve Maqedonas do ishin në listat e zeza të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, siç i pam paralajmirimet në të gjitha media, si dhe në të gjitha deklaratat e përfaqësuesve ndërkombëtar. Andaj BDI duhet konsiderohet si e vetmja parti në gjithë këtë proces që ka vënë për para interesat e qytetarve, interesat e perspektivës euroatlantike, interesat e shtetit, në dëm të interesave të veta. Ne jemi shumë të vetëdijshëm që ky rol na ka kushtuar shumë
le të themi, në përkrahjen e qytetarëve apo në elektorat, sepse jo gjithmonë qytetari thjesht e kupton vizionin e politikanit dhe sakrificën se cilën do e bën në momentin për interesat vetjake për të përfituar diçka në një periudhë afatgjate. Dhe këtë e bëri Ali Ahmeti dhe Bashkimi Demokratik për Integrim. Shumë sinqerisht ju them si pjesëmarrës në të gjitha takimet, absolutisht që nga fillimi e gjërmë sot, dhe në të gjitha negociatat. Po mos ishte zoti Ali Ahmeti, nuk do e kishit marrveshjen e 2 qershorit, po mos ishte Ali Ahmeti, nuk do e kishit marrveshjen e 15 korrikut, po mos ishte Ali Ahmeti, ju do kishit zgjedhje me 24 prill, po mos ishte Ali Ahmeti, ju do kishit zgjedhje në 5 qershor, dhe ky vend do ishte në krizë më të thellë se sa që është sot. Ne e shpëtuam vendin nga gremina. Si mundet thuhet që BDI pas ka shpëtu njërën apo tjetërën partë. Sot, Nikola Gruevski nuk është kryeministër. Sot, Gordana Jankulovska nuk është ministre e punëve të mbrëmshme. Sot, zoti Miljana Kijevski nuk është ministri i transportit. Zoti Sashu Mjalkov nuk është drejtor i drejtorisë për zbulim dhe kundër zbulim. Do thot, katër figura kyqe të VMRO dhe pëmënejës më nuk janë pjesëmarës. Bashkimi Demokratik për Integrim nuk lejoi mbajtjen e zgjedhjeve me 24 prill. Bashkimi Demokratik për Integrim nuk lejoi mbajtjen e zgjedhjeve me 5 qershor, edhe pse VMRO DPMNE-ja kishte dorëzuar listat, kishte filluar kampanjen, kishte zgjedhur kandidatët për deputet dhe ishte gati që të merr pjesë në ato zgjedhje me të gjitha rreziqet që mund të kanoseshin për atë parti politike dhe për vendin. Ne e rikthyem vendin nga gremina dhe zgjodhëm një qeveri politike, por pa Nikola Gruevskin ministër, pa Gordana Jankulovskin ministre, pa Miljana Kijevskin ministër, pa gati se në mos gaboj asnjë nga personat të cilët janë në listën e të falurve nga zoti Ivanov, ose që janë të përfshirë edhe në përgjimet. Dhe, kjo qeveri, me një mandat shumë reformues, është i me një mandat i cili është i përcaktuar, nga agenda reformuese që rrjedh nga rekomandimet e Zotit Pribe, nga rekomandimet urgjente të Komisionit Evropian, nga rekomandimet e dialogut të lartë para qasës ku përfshihet dhe marrveshja pacore e Ohrit dhe marrveshja e Shkupit. Kjo është ajo qeveri të cilën Bashkimi Demokratik për Integrim do merë pjesë për ta reformu sistemin, duke reformu sistemin përfitojnë shqiptarët, se do përfitojnë një prokurori të pavarur e cila nuk do na përndjek pse jemi shqiptar, musliman, pse jemi BDI, PDSH, apo ndonjë parti tjetër, do fitojmë një gjyqësor të pavarur, i cili nuk do na gjykon pse jemi shqiptar, musliman, BDI, PDSH, apo kush do qoftë tjetër, do përfitojmë media të pavarura, të cilat fal angazhimit ton, që ju them shumë sinqerisht, në fushën e gjuhës shqipe, do thotë mediat në gjuhën shqipe në Republikën e Maqedonisë janë diametralisht të kundërta me gjendjen e mediave në gjuhën maqedonase, po do përfitojmë dhe komisione kontrolluese të pushtetit të cilat janë më të pavarura dhe në këtë mënyrë përfitojmë dhe shqiptarët. A nuk duan shqiptarët integrimin në NATO dhe Bashkimin Evropian? A nuk duan shqiptarët partneritet me Washingtonin dhe Bruxelin? Këtë e bëm ne, nuk lejum zgjedhje me 24 prill, nuk lejum zgjedhje me 5 qershor, nuk shpëtuam as Nikola Gruevskin, as Zoran Zaevin, po e shpëtuam Maqedoninë dhe i shpëtuam shqiptarët nga katandisja e këtij shteti në një rrugë të pa kthim, nga një çorsokak, nga ku nuk do dijeshte a do jemi me Moskën, a do jemi me Washingtonin. Ne zgjodhëm që të jemi me Washingtonin dhe Bruxelin. Dhe prandaj kemi vepruar në këtë mënyrë në të mirën interesave të shtetit, në dëmin e Bashkimit Demokratik për Integrim, por në përfitimin e përgjithshëm të shqiptarëve në veçanti. Zoti Artan, në patë seancë për të cilën gjithë një po flasim, në arsyeshmërinë e iniciativave të BDI-s para kushtetutës, si për rikthimin e kuvendit, por edhe për të rreqin e abolimit të presidentit, deputeti Gjevat Ademi disa herë duke ju drejtuar kolegëve maqedonas tha se ju lutem mos prekni edhe në durimin e BDI-s. Ka BDI-a ende mekanizma të cilat nuk i ka përdorur? Absolutisht po. Unë ju thash që deri tek marrveshja u arrit me insistimin edhe me veprimin shumë konkret të Bashkimit Demokratik për Integrim. Edhe me 2 qershor, edhe me 15 korrik, edhe me 23 shkurt, edhe me vendimin e gjykatës kushtetuese, cila parti tjetër i ndërmori këto iniciativa? Cila e ndërmori iniciativën e gjykatën kushtetuese? Cila parti e riktheu parlamentin? Cila parti i dorëzoi gjitha këto ligje reformuese? Cila parti e detyroi fundja edhe ndryshimin e ligjit për falje, si dhe tërheqjen e vendimit nga zoti Ivanov? Mendoni që janë të lumtur të gjitha ato persona të cilat ju hoq falja, edhe tash janë subjekt të prokurorisë speciale dhe mund të përfundojnë edhe në burg, nëse normal ndëshmohet ajo fajësia e tyre?
se gjithë kush është i pafajshëm derisa nuk dëshmohet fajësia. Do thotë të gjitha këto janë iniciativa solo të Bashkimit Demokratik për Integrim, të cilat i kemi ndërmarr duke marr parasysh interesat e shtetit, interesat e qytetarëve, si dhe perspektivat tona euroatlantike. Durimi i Bashkimit Demokratik për Integrim dhe i shqiptarëve vihet në pikpyetje kur shihen lojrat infantile fëmijërore të të dy partive politike maqedonase, të cilat kanë treguar jo seriozitet të skajshëm në menaxhimin e krizës, si dhe kanë treguar mos interesim fare për të ardhmën e vendit, për situatën në të cilën gjendet vendi, edhe të sigurisë, edhe të stabilitetit, edhe të krizës ekonomike, edhe të krizës politike. Ishin shqiptarët, të cilët e shpëtuan këtë vend nga gremina, si që dashë më herët, po dikush do kishtë të thënë gjithmonë, po pse shqiptarët duhet mërzitën, kur Macedonasit nuk mërzitën. Është, Macedonia është interes jetik, strategjik, absolut i shqiptarëve. Macedonia duhet të mbjeton, shqiptarët janë pjesë për bërse, ky është adheu jonë, dhe ne duhet të shpëtojmë këtë vend që të orientohet, dhe të orientojmë këtë vend drejt Bruxellit, drejt Washingtonit. Nuk guxojmë të lejojmë orientime tjera geopolitike, geostrategjike, si dhe ndikime nga çfarë do të qofë parle në këtë vend. Andaj BDI është angazhuar, siç po shikni, jo vetëm në periudhë prej më pa, ndoshta një vit e 2 muaj, 14 muaj, ne kemi mbi 15-20 reagime nga Ministria e Punëve të Jashtme të Rusisë, keni reagime nga ambasada ruse në Republikën e Maqedonisë, keni deklarata të Zotit Lavrov, keni intervistë të Zotit Putin mbi situatën e Maqedonisë. Imagjinoni më shumë deklarata ka nga Ministria e Punëve të Jashtme duket se për Maqedoninë sa ka për situatën në Rusi apo për marrëdhëniet që i kanë me Bashkimin Evropian. Pa nuk flet kjo mjaftueshëm se në çfarë krize gjendemi ne. A nuk flet kjo mjaftueshëm se Bashkimi Demokratik për Integrim duhet të ndërmerr rolin e vet historik, i cili duhet që të shmang kanosjet jashtëzakonisht të mëdha dhe shumë serioze për identitetin e këtij vendi, për orientimin e vet strategjik dhe afatgjat. Kjo është ajo që na detyron neve të veprojmë. Si, reforma sistemore përfiton çdo qytetar. Orientimi strategjik është jetik për shqiptarët. Dhe këtu ne veprojmë dhe kështu do vijojmë. Durimi jon testohet nga të dy partitë politike maqedonase, sepse herë njëra, herë tjetra, përplasen, ndërsa shqiptarët këtu gjinden në mes dhe perceptohen si dëmi kolateral. Kjo është e palejushme dhe prandaj kemi vepruar dhe nuk kemi lejuar asnjë rëmpal që ta rrëmben krizën, as tjetër rëmpal që të abuzon me krizën, po të rikthehemi në reforma sistemore, të fusim në ato reforma edhe nevojën për integrimin e euroatlantik, marrëdhënieve të mira me fqinjet, marrëveshjen në Ohrid si dhe marrëdhënien drejtnike. Zotjarë, tha në vendimi i presidentit Ivanov për abolimin e 56 persona që janë në hetim të prokurorisë speciale, në vend se të ndihmoj edhe përshkallëzoj edhe më të krizën politike në vend. Por ai presidenti prej gabimi, si që duket shkon në gabim, ai edhe pas tërheqjes së vendimit prap ai ishte i përgjysmuar. Cili është qëndrimi i Bashkimit Demokratik për Integrim lidhur me këtë dhe a do të ketë impeachment, a do të ketë seancë në parlament për votbesim të presidentit? Qëndrimi i Bashkimit Demokratik për Integrim në lidhje me vendimin gjysmak të Zotit Ivanov është se ky vendim nuk është i plot, që ky vendim është një hap para, por ama është i pamjaftueshëm. Vendimi i Zotit Ivanov duhet të përfshijë të gjithë 55 personat e falur dhe një person të amnestuar, në mënyrë që t'i lejon drejtësisë që ta thot fjalën e vet, dhe të lejon një proces që të zhvillohet në mënyrë të drejtë dhe të pavarur, duke lejuar prokurorinë speciale ta bën punën e vet, duke lejuar dhe gjykata të dëshmojnë fajsinë apo pafajsinë e individëve të apostrofuar. Andaj, ne kërkojmë me këmbëgulësi nga Zoti Ivanov që ta plotëson atë vendim, duke përfshirë dhe 23 personat e tjerë dhe këtë mos ta vënon asë një ditë tjetër, po ta rikthen vendin në dialogun politik dhe fokusin e partive politike në agendën reformuese në mënyrë që të sjellim vendin deri te zgjedhje ferë dhe kredibile dhe të besueshme. Vetëm në këtë mënyrë Zoti Ivanov mund ta ndihmon shtetin, dhe të në këtë mënyrë Zoti Ivanov mund të ndihmon zgjidhjen e krizës. Tashmë kemi instrument, kemi ndryshim të ligjit për falje. Zoti Ivanov, ashtu si që tërhoqi vendimin për 22 persona, duhet ta tërheqë vendimin edhe për 23 persona të tjerë, sepse i 56 është i amnestuar, nuk është i falur. Ai ka qenë me dënim të plot fuqishëm në burg, Zoti Zvonko Kostovski. Këtu është dallimi.
abolimi, falja, është akt individual, amnestia është akt kolektiv. Dhe në këtë drejtim, ai nuk do të vënon asnjë çast. Interpelanca do të bëhet në Kuvendin e Republikës Maqedonisë, siç e dini dhe u zgjodh komisioni për të vlerësuar mbi iniciativën e LSDM-s, të cilën deputetët e Bashkimit Demokratik për Integrim e përkrahën dhe ne do votojmë pro interpelancës, pro heqjes së thirrjes në përgjithësi të zotit Ivanov, sepse me dojë mos ne dhe ashtu e konsiderojmë si president jo legjitim, si president i cili nuk i përfaqëson interesat e komunitetit të dytë shumicë në Republikën e Maqedonisë pra shqiptarëve, dhe rrjedhimisht çdo vendim i tij për interesat e shqiptarëve është jo legjitim dhe është i papranueshëm për ne, e në veçantë një vendim i tillë skandaloz i cili cënon sundimin e së drejtës në vend, është në kundërshtim të plotë me frymën e marrëveshjes së Shkupit dhe është në kundërshtim të plotë me përgjegjësinë e secilit individ para ligjit. Parlamenti duhet të caktojë një agjendë prioritare në veçantë në përmbushjen e obligimeve që dalin nga marrëveshja e Prishtinës. Absolutisht po, në fakt qeveria ka përgatitur dhe dje ishte në seancë, besoj që mediumi juaj e ka ndjekur mbledhjen e qeverisë. Plani aksional është miratuar në qeveri. Plani aksional është një plan shumë voluminoz i reformave, përfshin, siç ju thash dhe më herët, të gjitha rekomandimet e Zotit Pribe nga misioni i tij vëzhgues mbi situatën në gjyqësor, në prokurori, në sistemin e sigurisë, përfshin të gjitha rekomandimet urgjente që erdhën nga zyra e Zotit Han, nga Komisioni Evropian, përfshin të gjitha rekomandimet e dialogut të lartë paraqasës ku parashihet dhe analiza e marrëveshjes së Ohrit, marrëdhëniet ndërtetnike dhe një sër elementesh nga të cilat preken edhe marrëdhëniet midis shqiptarëve dhe maqedonasve dhe në mënyrë prioritare këto do miratohen. Agenda e kësaj qeverie deri në mbajtjen e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare, kur do qofshin ato për mos e voni në vitin 2018, është plotësisht dhe 100% reformuese. Por ama, për të qenë e plotë dhe gjithë përfshirëse, kjo agendë reformuese duhet të gjenë metodën e përfshirjes edhe të dy partive tjera opozitare, LSDM-s dhe PDSH-s, në përpilimin e zgjidhjeve ligjore të cilat do sillen në parlament dhe do miratohen aty, sepse një zgjidhje konsensuale midis katër palëve është më e qëndrueshme dhe nënkupton harmonizimin e qëndrimeve midis opozitës dhe pozitës për reforma. Por ama, njëkohësisht duhet jemi shumë koshient që mos lejojmë edhe bllokimin e procesit nga njëra nga katër partitë, në qoftë se vendimmarrja në ato diskutime për këto ligje reformuese do jetë konsensuale. Andaj ne kemi sugjeruar edhe në grupet e punës edhe Komisionit Evropian po edhe Shteteve Bashkuara të Amerikës që këto ligje të harmonizohen me Bashkimin Evropian dhe të miratohen si ligjet ashtu quajtura me yll evropian që janë në pajtueshmëri dhe përputhshmëri me standardet e Bashkimit Evropian, sepse gati se të gjitha rrjedhin edhe nga pyetësori ose kapitulli 23 dhe 24 i akisë së Bashkimit Evropian, të cilat me dojmë mos herdo kurdo kur të fillojmë negociatat ne do duhet që t'i bëjmë. Andaj kjo agjendë për të cilën ju flisni, agjendë reformuese, është shndruar në plan aksional dhe shumica e ligjeve tashmë janë në procedurë parlamentare, diskutohet dhe në kuvend, dhe si që tashmë herët, vetëm në ditën e parë, dhe mos gabëj, i miratuam 6 ligje. Po. A është përparësi apo mangësi më saktimi datës së mbajtjes të zgjedhjeve të parakoshme parlamentare? A mund kjo të kesh përdorën nga njëri prej katër subjekteve politike në nënshkruese të marrëveshjes së Prishtinës? Në këto rrethana në të cilat gjendemi ne, kemi vlerësuar që në fakt është përparësi. Për arsye se një datë në të cilën u morëm vesh në mënyrë konsensuale, me pajtueshmërinë edhe të Zotit Gruevski, edhe të Zotit Zaev, edhe të Zotit Ahmeti dhe të Zotit Thaçi, 24 prillit pra, nuk u arrit që të mbahen zgjedhjet, edhe pse të gjithë dhanë firmën e tyre mbi këtë marrëveshje. Njëkohësisht e njëjta ndodhi edhe me 5 qershorin. Po që si caktonim një datë të re zgjedhje si që kërkonte dhe opozita me 25 shtator, apo me 2 tetor, apo me 9 tetor. Çka do bënim në qofë se në gusht apo në korik, përsëri opozita thoshte që kushtet nuk janë plotësuar, për mbajtjen e zgjedhjeve ferë dhe demokratike, pra ndaj kërkojmë edhe shtyrjen edhe një herë të zgjedhjeve. Ne në fakt i gjithë këj proces u shëndrua në një tragikomedi dhe nuk lejua më manipulimet të tila me data dhe me procese. Andaj, e shtym datën deri në vitin 2018, kur janë të patjetërsueshme zgjedhjet e rregullta parlamentare. Deri në atë periud, ne do miremi me reforma. Kur do qoftë që miremi vesh për zgjedhjet, qofshin ato në maj të vitit 2018,
qofshin ato më herët në qofse katër partit mirën vesh në mënyrë konsensuale bashkarisht, si dhe me pëlqimin edhe të komunitetin ndërkombëtar, atëherë ne 100 ditë për para do formojmë dhe qeverinë teknike për t'i zbatuar ato zgjedhje si që parashet dhe kodi zgjedhor. Këtu do e shifsha unë një zgjidhje kompromisi midis saktimit të datës për zgjedhjet e parakoshme dhe mos saktimit të datës. Do thotë, ti bëjmë reformat, ti pregatisim institucionet, ta pastrojmë listën zgjedhore, komisioni shtetëror zgjedhor ta bën punën e vet, gjyqësorët ta bën punën e vet, parlamenti ta bën punën e vet, qeveria ta bën punën e vet dhe askush mos të ketë asnjë hezitim, por asnjë një dyshim mbi një proces kredibil zgjedhor. Kur do të qofshë mbahen zgjedhjet, e formojmë qeverinë teknike që të ketë besueshmërinë e të gjitha palëve. Zoti Grupi, Lidhja Social-Demokrate më shpesh, Partia Demokratike Shqiptare më radh, e vlerësuan marrëveshjen e Prishtinës si një marrëveshje e vdekur. Publikisht nuk është prononcuar asnjëherë VMRO DPMNE, kështu që po mbetet se vetëm BDI-ja dëshiron ta mbajë gjallë. Do të mund këtë papërkrahjen e të tre subjekteve tjera politike, do të jetë vështirë, kuptohet që këtu keni në krah edhe vështirësi ndërkombëtare. Marrëveshja e Shkupit nuk ka alternativë tjetër. Siç e thash, ndoshta nuk është zgjidhja më e mirë, por ama ishte më e mira e mundshme në rrethana në të cilin e kemi arritur dhe parashes reforma sistemore të thukta e para pregadit shtetin për të filluar dhe negociata me Bashkimin Evropian në çopse zbatohet në tërsi. Nuk ka alternativë tjetër. Po si mund tjetë e vdekur në marveshe, ku shtyllat kryesore të saj qëndrojnë? Do sot, e thash dhe më herët, Prokuroria Speciale, Opozita në Parlament, Komisioni Anketues, Komisioni Shtetëror Zgjedhor, Kodi Zgjedhor, Ligji për Privatësi dhe njësër ligje së tjera, zhvillimi dialogut politik, dërheqet e kryeministrit, dërheqja e ministrit punëve të brendshme, dërheqja e ministrit transportit, dërheqja e drejtorit të zbulimit dhe kundër zbulimit. Të gjitha këto ndodhën, futja e opozitës në qeveri, qysh nga tetori nëntori vitit kaluar e gjerë më para 2-3 javësh, para pak ditësh. Të gjitha ndodhën dhe të gjitha qëndrojnë. E dini çfarë nuk ka nga marrëveshja e Shkupit, e cila çfarë nuk ekziston më? Ajo është qeveria teknike për zbatimin e zgjedhjeve. Dhe pse nuk ekziston ajo më? Sepse nuk kemi zgjedhje. Pse duhet të kemi një qeveri tërësisht jo funksionale? Pse duhet kemi një qeveri e cila është bllokuese midis njëra tjetrës, me akuza dhe me padi penale midis ministrave dhe zëvendës ministrave me njëri tjetrin, dhe tërësisht jo produktive, kur nuk kemi zgjedhje të caktuara. Prandaj, dhe nuk e kemi atë qeveri penguese, atë qeveri që është më e keqja që nga themelimi i Republikës Maqedonisë. Atë qeveri do e rikthejmë për të zbatuar zgjedhjet kur do të qofshë miremi vesh bashkarisht për të patur. Kur jemi te funksionimi i qeverisë, në opinion nuk kanë munguar dhe vlerësime të analizëve dhe ekspertëve, në veçantë juridik, se Maqedonia ka nevojë për një reformatim të qeverisë, të jetë një qeveri ekspertësh, kalimtare, e zhëruar apo nuk dihet se çfarë tjetër emër ju vënë asaj qeverie. Cili do të ishte qëndrimi i Bashkimit Demokratik për integrim lidhur me këto ide apo iniciativa? Do të ishin në të mirë në tejkalimin e krizës në të cilën gjendet Maqedonia? Përvoja thot që qeverit teknike, në veçanti qeverit eksperte, të cilat në fakt nuk i buron legitimitetin nga zgjedhjet lira, fair dhe demokratike, nuk janë produktive dhe nuk mund të arrijnë sukses, por edhe më tepër e thellojnë krizën, për arsye të funksionimit të tyre dhe mos patje së përgjithsisë politike para elektoratit. U dëshmua kjo dhe me formimin e qeverisë së Prishtinës, në mushta quaj ashtu, në fund të tetorit dhe fillim të nëntorit, e cila u tregua tërësisht jo funksionale. Siç ju thash, asnjë ligj reformues nuk u miratua nga ajo qeveri e që erdhi në kuvendin e Republikës së Maqedonisë. Vendi ka nevojë për një qeveri politike, legjitimitetit së cilës burron nga vota e lirë, fair dhe demokratike. Vota e qytetarit 27 prill 2014, edhe pse opozita mund ta konteston, por dallimi midis Partisë Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Partisë Demokratike Shqiptare është i jashtëzakonisht, është 3-1 gati se merr vota. Njësoj ka dallim dhe midis LSDM-s dhe VMRO-s dhe PMNE-s. Shumica parlamentare midis dy etnive në mënyrë formoi qeveri binacionale shqiptar maqedonas, sepse vetëm ashtu mund të funksionon shteti me konsensualitetin e dy komuniteteve më të mëdha shumicë. Aso qeveri politike
marrin përgjegjësi mbi supe, sepse ajo përgjegjësi është deleguar nga votuesi. Ne kemi demokraci të përfaqësuar, nuk kemi demokraci pjesëmarrëse. Do thotë nuk mundet 2 milion qytetarë të marrin pjesë në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë, por e delegojnë përfaqësimin e tyre nëpërmjet të zgjedhjes së deputetit, e deputeti i cili më pastaj e zgjedh dhe qeverinë. Dhe në këtë mënyrë kjo demokraci përfaqësuese merr dhe përgjegjësinë atyre qytetarëve të cilët ja kanë deleguar atë përgjegjësi. Dhe zbaton apo nuk zbaton reforma, ligje dhe zotimet para atij elektorati. U dëshmua se qeveri me më shumë pjesëmarrës pa bagazhin politik nuk funksionon. Prandaj vendosëm në këtë mënyrë, morëm edhe përgjegjësinë që të cilin ai kishte deleguar qytetari me 27 fill 2014, që t'i zbatojmë këto reforma të cilat kërkohen nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të na sjellin deri te një proces i besueshëm zgjedhor. Qeveritë të tilla e shoh që përfliten nga çarqe të ndryshme, nga opinion bërës të ndryshëm, por ama me përgjegjësi zero para elektoratit, me përgjegjësi zero para zhvillimeve politiko-shoqërore. Drejtimi një krize kaq të thellë politike është çështje shumë serioze. Prandaj kërkohet dhe përgjegjësi politike për të cilën do vlerësohet. Unë thash që ne kemi bë hapa në dëm të Bashkimit Demokratik për Integrim, por në të mirë të qytetarëve, në të mirë të vendit dhe të perspektivave euroatlantike. Këtë ne kemi bë me vetdije të plot. Dhe qytetari kur shkon te kutia e votimit do e rrethekon. Do thotë, a do votoj për një parti e cila sakrifikoi për krahjen e vet, për të na siguruar siguri, stabilitet, qëndrueshmëri, përfundim të krizës dhe ruajtje të perspektivës euroatlantike, apo do votoj për dikë që ka bë realisht aventura politike gjatë gjithë kësaj kohe, nuk ka ndërmarr hapa konstruktiv për ta qetësuar situatën, për t'i ulë gjashrat, për ta rikthyer zhvillimin ekonomik, mirëqenien shoqërore tek qytetarët dhe për ta rikthyer ëndrrën tonë të përbashkët për NATO dhe Bashkimin Evropian. Kjo është vlerësimi të cilën ne shpresojmë që qytetari do e shohë në një mënyrë të mendimit dhe perceptimit afatgjatë. Zoti Grupi, në majën e krizës politike në Maqedoni, BDI mori një hap, si ta vlerësojmë, si të guximshëm, si që bën një mini rekonstruimin e qeverisë me tërheqjen e ministrave të deri të atëshëm dhe vendosjen e emrave të rinj në politikë bërjen në ekzekutivin e Maqedonisë. Kjo është një afat tet i shkurtër të veprimit të atyre ministrave në qeveri, po cili është vlerësimi juaj? U gjendën në këtë periudhë, në këto rrethana në të cilën gjendet vendi? Edhe kjo dëshmon, edhe ky hap shumë i rëndësishëm, shumë i guximshëm, vlerëson edhe një herë për mënyrën e veprimit Bashkimit Demokratik për Integrim. Tham që nuk jemi pjesë e konjunkturave, tham që nuk nxitemi nga 5, 10, 20 opinion bërës, apo nga kush do qoftë, nuk nxitemi as nga partitë politike maqedonase në veprimet tona, as nga partitë dhe iniciativat qytetare, opozitare, shqiptare. Ne nxitemi nga interesi i qytetarit shqiptar. Flitesht që ne kemi ministra të përjetshëm, flitesht që Bashkimi Demokratik për Integrim asnjëherë nuk do reformohet, flitesht që Bashkimi Demokratik Integrim është pengi njërës konjunkturi, tjetërës konjunkturi, por ama u dëshmua me një hap jashtëzakonisht të guximshëm në vrudhin më të madh të krizës politike në Maqedoni. Bashkimi Demokratik për Integrim shkarkoi 12 ministra, 8 ministra dhe 4 zëvendës ministra dhe i emroi ato me 12 persona krejtësisht të rinë në skenën politike, edhe pse antarë të Bashkimit Demokratik për Integrim qysh nga viti 2002 dhe kontribues të denjë në të gjitha organet partijake, qoftë nga këshillat vendorë, degët lokale, organet qendrore partijake, forumet rinore, dhe në këtë mënyrë dëshmoj që vepron në mënyrë të guximshme. Ne vepruam guximshëm kur kërkuam që të kyçemi në negociata. Ju thash çysh në fillim, negociata zhvilloheshin vetëm me VMRO, LSDM. Ne tham, edhe shqiptarët duhet marrin pjesë. Ne tham, edhe komuniteti ndërkombëtar duhet marrë pjesë. Ne tham që e braktisëm qeverinë me dy qershorë dhe u arrit marrveshja me detyrim midis palëve, marrveshja e Shkupit. Njëjtën e bëm dhe me 15 korrik dhe u arrit. Vepruam me guxim për duke gjithmonë patur në vetdijen tonë dhe në qëllimin tonë më të mirë interesin e qytetarit. Njëjtën gjë e bëm dhe me 23 shkurt, të njëjtën gjë e bëm dhe në prill dhe në maj, të njëjtën gjë e bëm dhe me ndryshimet e tërësishëm, nuk është një mini rekonstruim, por është një rekonstruim i tërësishëm i ekzekutivit të Bashkimit Demokratik për Integrim.
për vlerësimin e punës së tyre do duhet të presim për arsye se ato deri javën e kaluar kanë funksionuar në një qeveri teknike me mundësi të kufizuara për të vepruar. Por ama, ato djem dhe zonja Shirete e kanë për krahjen tonë absolute të Bashkimit Demokratik për Integrim, kanë kaluar të gjitha filtrat e partisë dhe bashkarisht ato atje vetëm zbatojnë programin të cilën ne u kemi premtuar qytetarëve, programi i cili është merretuar në organet e partisë dhe ato janë zbatues të atij programi sepse ai program është bërë dhe pjesë e programit të përbashkët qeveritar. Këto djem janë e ardhme e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe kështu do vijnë më tepër. Ne jemi parti e guximshme dhe nuk do hezitojmë që të mbarim veprimet të tilla edhe në të ardhmen dhe dëshmuam që nuk kemi pengi i asnjë konjunkture, as të brendshme, as të jashtme. Zotë Artan, që nga fillimi i krizës në Maqedoni deri në ditët e sotme, pjesë përbërëse e takimeve, bisedimeve, dhënien e mbështetjes për të kalimin e saj, zëmend është faktori ndërkombëtar, më konkretisht ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Beli i BE-s Oram, të cilëve kohë më parë ju bashkangjit edhe i dërguari i posaçëm i Gjermanisë Johannes Händel. Më thoni një për kufizim të përgjithshëm se si e vlerësoni angazhimin e faktorit ndërkombëtar në dhënien e ndihmës së parë për të kalimin e krizës politike në Maqedoni. Qysh është qëndrimi i Bashkimit Demokratik për Integrim se të gjitha të arriturat e Republikës së Maqedonisë, mos flasim nga pavarësia, por le të flasim qysh nga miratimi i marrëveshjes së Ohrit, ndryshimeve kushtetuese, miratimit të Universitetit Shtetëror Shqiptar, ndryshimit të ligjit për gjuhën, ligjit për simbolet, flamurin, ligjin për amnesti, të gjitha të arriturat, universitetin në gjuhën Shqipe në Shkup, çdo gjë që është arritur në Republikën e Maqedonisë, është arritur me angazhimin e forcave vendore politike, për gjithmonë me përfshirjen edhe të komunitetit ndërkombëtar. Sukseset e Maqedonisë janë sukseset të përbashkëta e politikanëve vendor dhe të përfaqësuesve të komunitetit ndërkombëtar këtu, përfaqësues të Brukselit dhe të Washingtonit. E njëjta ndodhi dhe me arritjen e marrëveshjes së Shkupit me 2 qershor dhe 15 korrik. Nëse i riktheheni deklaratave tona në mars dhe në shkurt kur filloi paraqitja e përgjimeve të paligjshme, ne kërkonim me këmbë ngulësi përfshirjen e komunitetit ndërkombëtar në negociata në mënyrë që palët të ulen. Palët të ulen, po ulen pa përfaqësimin shqiptar politik legjitim. Prandaj, njëkohësisht, edhe një herë ju drejtuam komunitetin ndërkombëtar që të përfshihen dhe shqiptarët dhe u arrit kjo. Shqiptarët u bën pjesë e katërshës, edhe Bashkimi Demokratik për Integrim si përfaqësues legjitim i shqiptarëve, edhe Partia Demokratike Shqiptare si opozitë zgjedhur e shqiptarëve, opozitë parlamentare. Do të thotë, e gjitha kjo u arrit me leksimin edhe ndërmjetësimin e komunitetit ndërkombëtar dhe ne jemi shumë mirënjohës dhe jemi partner në të gjitha këto veprime. Është po ky partneritet të cilin e kemi ndërtuar prej vitit 2002 e deri më sot dhe nuk e kemi ndërmend që ta ndryshojmë dhe sepse synim i joni si parti politike, synim i komunitetit të cilin unë e përfaqësoj, të cilin e përfaqëson zoti Ali Ahmeti, të cilin e përfaqëson grupi parlamentar i joni, të cilin e përfaqëson grupi i ekzekutivit ton, përfaqësuesit ton në qeveri, të cilin e përfaqësojnë të gjithë kryetarët e komunave të Bashkimit Demokratik për Integrim, të gjithë qytetarët shqiptar është për të integruar vendin në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Kjo është interes joni dhe interesi përbashkët. Ne kemi interesat të njëta, interesat e përbashkëta, edhe me Washingtonin edhe me Brukselin. Ne duam të shohim Shkupin pjesë të NATO-s, pjesë të Bashkimit Evropian. Interesat na përputhen dhe në këtë mënyrë na përputhet dhe agenda, mënyra e vepruarit dhe mënyra e të menduarit, ne jemi në përputhshmëri të plotë për të arritur synimin tonë të përbashkët. Ka vështirësi, gjithmonë, sepse agenda reformuese është e vështirë, shteti është binacional, ka partia politike Maqedona se përfaqëson shumicën, vullnetin e tyre në qeverisje nuk e kontrollojmë ne dot, ne mund të kushtëzojmë, ne mund të veprojmë bashkarisht për të arritur agenda reformuese, por jo gjithmonë është gjithçka shumë e lehtë e arritshme dhe shumë lehtë e bëshme. Prandaj, ne do të vijojmë në një partneritet të
përditshëm me përfaqësuesin ndërkombëtar në vend, po edhe ata që vijnë nga Brukseli dhe Washingtoni, drejt arritjes së qëllimit tonë të përbashkët, një Maqedoni demokratike të integruar dhe në NATO dhe Bashkimin. A është lehtë të negociohet në një tryezë ku janë të pranishëm edhe ambasadorët e vendeve kyçi botror, para se gjithash kanë fjalën për Brukselin, Washingtonin dhe Berlinin? Unë dua t'i komplimentoj në veçantë të dy ambasadorët, zotin Ora dhe zotin Beli, të cilët kanë ditur qëndrojnë dhe në orën 7 të mëngjesit dhe në orën 8 të mëngjesit, pas 16 orës, 17 orës negociata brenda një dite, dhe kanë qëndruar ditë vikendi të shtunë të diela në gjitha këto takime që kanë qenë jashtëzakonisht të lodhshme, me një stres shumë të madh, do kisha thënë, sepse bisedohesht për çështje të vështira, për zgjidhjen e një krize shumë të madhe, ndërsa ato kanë qëndruar me përkushtimin e tyre të jashtëzakonshëm, jo vetëm dy ambasadorët, po dhe dy zëvendësit e tyre dhe dy drejtuesit e zyrave politike dhe stafi i ambasadave të Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe mua më duhet të them që jam jashtëzakonisht i befasuar nga përkushtimi i tyre serioz për të marrë pjesë në të gjitha këto takime dhe në negociata, siç thash, kanë arritur deri 16-17 orëshe. Për ne si parti nuk është fare vështirë, për arsye se qëllimet i kemi shumë të qarta. Ne nuk kishim dyshim në përkrahjen e prokurorisë speciale. Ne nuk kemi dyshim që na vjen një gjyqësor i pavarur. Ne nuk kemi dyshim që kemi nevojë për një gjyqësor, për një prokurori të pavarur, për media të pavarura, për kod të ri zgjedhor. Nuk kemi asnjë dyshim këtu. Pozita tona janë shumë të qarta dhe në përputhshmëri të plot me pritshmëri të komunitetit ndërkombëtar. Sepse, si që thash më herët, nga gjyqësor, prokurori e pavarur, nga mediat pavarura, nga trupa kontrolues të pavarur, përfiton shqiptari, sepse gjithmonë i ka perceptuar ato sikur të huaja, sikur institucionet të cilat kanë vepruar në dëm të komunitetit të dy qumicë. Prandaj, ne kemi patur shumë të lehtë, sepse kemi qenë shumë të sinqerë dhe shumë të hapur, edhe para komunitetit ndërkombëtar, po edhe para të dy palëve Maqedonasi, duke kërkuar me këmbëngulësi që të arrihet marrveshja e cila është në përputhshmëri me përqimin e Brukselit dhe Washingtonit. Diplomati Belk Van Hojte nuk arriti ta përfundoj mandatin, detyren që e mori në arritjen e marrveshjes së Përgjinës, por në veçantë në realizimin e pikave të marrveshjes së Përgjinës, por ai nuk ndaloi edhe pas kthimit në Bruksel, ai përmes rrjeteve sociale dinte të jetë in në opinion duke çuar mesazhe. Një mesazh i tij i fundit më la përshtypje se ai vetë ka drejtuar gishtin ndaj disa politikbërësve në Maqedoni dhe ku shkruan qartë se këta njerëz duhet të mbajnë larg sistemit, sidomos politik, se ata janë që pengojnë ecjen e Maqedonisë drejt asaj që po thuhet se gjatë tërë emisionit eurointegrimit të vendit në NATO dhe në BE. Do të jetë e vështirë që të definohen se kush janë ata politikanë të cilët pengojnë këtë proces dhe që të lihen anash. Zotin Van Hojte erdhi në Maqedoni për të drejtuar, për të leksuar dialogu me disë katër partive politike në vend, si pjesë e dialogut me disë palve që rodhi si rezultat i marveshjes së Shkupit. Për fatë të kesh nuk u arrit do një sukses shumë i madhë gjatë gjitha këtyre negociatave, dhe pse ato institucione dhe shtylla me marveshje në katër partive politike u arritën që të miratohen në Parlamentin e Republikës e Maqedonisë, por ama u largua nga ky proces duke ndaluar kështu edhe negociatat e drejt për drejt midis katër partive politike. Ato negociata më pastaj vijuan në mënyrë bilaterale me komunitetin ndërkombëtar, se cila palë veç e veç, por ama me iniciativë të Bashkimit Demokratik, u mblodhën dhe të gjitha palët bashkarisht, po edhe kishte edhe takime trilaterale, si dhe takime të drejtë për drejta me komunitetin ndërkombëtar. Qëndrimet e tija, zoti Van Hojt vazhdon të shfaq, ai është një qytetar i lirë, në një demokraci ai mund të shfaq qëndrimet e tija, po ai nuk e ka përgjegjësinë politike, as përgjegjësinë institucionale, as përfasimin e komunitetit ndërkombëtar më, dhe i shfaq ato si një qytetar i lirë. Unë jam mirënjohës për qëndrimet e tija, i ndëgjoj dhe i lexoj dhe unë, i marë parasysh, po veprojmë gjithmonë në përputhje me përgjegjësinë që na e ka delegu qytetari dhe në interes të vendit. Ato politikan të cilët mund të kemë bërë keq, unë nuk mund të paragjykoj për fajin e tyre, për arsye se atë punë ja kemi deleguar prokurorisë speciale, e cila duhet të nisë procedurat, e cila duhet më pastaj të përfundojnë në gjyq. Dhe unë nuk dua të vihem
në shërbim të paragjykimeve për të paragjykuar fajin para se ai të vërtetohet nga gjykatat e Republikës Maqedonisë. Unë e di që ne kemi problem etnik me gjykatat, me prokurorin, por tashmë kemi themeluar një institucion me përkrahje ndërkombëtare, i cili konsiderohet si pavarur, siç është prokuroria speciale. Shpresojmë që edhe gjykata do veprojnë në mënyrë të përputhshme, në pritshmëri me atë që pret edhe qytetari rëndom, do thotë zbatimin e sundimit të ligjit. Andaj, çdo kush që ka bërë shkelje të ligjit, nga politikanët, nga kontribuesit shoqëror, po cili do qofë qytetar, le të konfirmohet faji i tij në gjykatë. Derisa nuk shpallet fajtor nga gjykata, për mua çdo qytetar është i pafajshëm. Zoti Artan, faktori ndërkombëtar në këtë periudhë ka dhënë përkrahje absolute punës së prokurorisë speciale. A mund të pritet një përkrahje e tillë edhe së paku nga katër partitë politike në shkruese të marrëveshjes së përgjinës, që të mos pengohet puna në çfarë do mënyre e prokurorisë speciale? Si parti politike kemi qenë shumë të interesuar dhe vëjojmë të jemi shumë të përkushtuar për funksionimin e papenguar të prokurorisë speciale. Dhe kemi ofruar bashkëpunimin e jashtëzakonshëm nëpërmjet të Ministrisë së Drejtësisë, nëpërmjet të votës sonë në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë, po edhe nëpërmjet të impenjimeve publike që kemi patur në vazhdën e përkrahjes së shfaqur për punën e zonjës Katice Janeva si dhe 12 prokurorëve të tjerë. Është një institucion jashtëzakonisht i rëndësishëm për ne, sepse u themelua si institucion i pavarur i cili duhet të miret me të gjitha përgjimet e paligjshme që cilat rrodhen nga skandali i cili solli këtë krizë aktuale politike. Për fat të keq, disa nga ato përgjime u gjendën dhe në fabrika të ndryshme të aferave, u gjendën dhe në përpazare të ndryshme, u stërshitën në për duar të kriminelve, në për duar të keqbërzve, u montuan, u fabrikuan dhe filluan të publikuan në mënyrë të paligjshme, si dhe filluan të shantazhohen biznesmen, filluan të shantazhohen veprues të jetës shoqërore dhe ky proces u kompromitua. Andaj presim nga prokuroria speciale, presim nga institucionet që të miret pak edhe me këtë problematikë se kush i rodhi ato përgjime të paligjshme në tregun e zi, kush i keq përdori ato dhe kush i botoi ato që të përgjigjen para ligjit, sepse sipas kodit penal, publikimi i përgjimeve të paligjshme parashë burgim prej 1 deri në 5 vjet. Dhe për këtë presim nga prokuroria speciale që të vijon me përgjegjësinë e vet dhe të heton pak edhe këtë pjesë. Përkrahja e Bashkimit Demokratik për Integrim për prokurorinë speciale bashkë me garancat për vyeshmërinë e punës së saj në 4 vitet e mandatit të cilat i ka sipas në përputhje me ligjin për prokurorinë speciale qëndron dhe do mbetet deri në ditën e fundit. Ne kërkojmë që puna e saj të bëhet e paanshme, që puna e saj mos të ndikohet nga partitë, nga paragjykime etnike, nga paragjykime fetare apo edhe qoftë edhe nga paragjykime politike, por ta bën të drejtën dhe ta kthen të vërtetën në institucione dhe të gjykohet faji, ndërsa pafajësia gjithashtu të vërtetohet. Gjithashtu, presim që i gjithë ky proces të rumbullaksohet në prokurorinë speciale. Ju thash dhe e përsëris, prokuroria speciale u themelua si institucion për t'i thithur, për t'i marrë të gjitha përgjimet e paligjshme dhe të vendos përgjegjshmërin për atë se kush e ka bërë këtë dhe çfarë krime mund të rjedhin nga ato elemente të përgjuara. Çdo publikim tjetër është i paligjshëm dhe cënon procesin dhe punën e prokurorisë speciale. Zoti Grubi, kriza politike në Maqedonisë do mend se ka implikimin e saj edhe në rrafshin rajonal. Kur flas për rrafshin rajonal, para së gjithash kam parasysh qëndrimet tet konstruktive të Prishtinës dhe Tiranës zyrtare që nga fillimi i krizës në Maqedoni e deri në ditët e sotme, edhe pse disa herë nga VMRO DPMNE vlerësimet apo qëndrimet e Prishtinës dhe Tiranës vlerësoheshin edhe si ndërhyrje në punët e brendshme të Maqedonisë. Unë mendoj se qëndrimi i Tiranës zyrtare dhe i Prishtinës zyrtare ka qenë konstruktiv gjatë gjithë kësaj krize. Mos harroni që edhe Tirana dhe Prishtina e mballafaquar me situata
të vështira politike. Në Prishtinë kishit demonstratat dhe krizën politike cila rodhi si pas zgjedhjeve të cilat u bajtën parlamentare dhe mos arritje së formimit të shumicës parlamentare, më pastaj me sjelljen e opozitës në kuvendin e Prishtinës, me hudhjen e gazit Losjellës, me sfida që i kishin me dialogun me Serbinë i cili zhvillohështë në Bruxelles. Njëtën kohë dhe në Tiran kishit krizë politike me reformën gjyqësore, me marrjen e statusit vend, marrjen e rekomandimit për status vend kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian, tash është sfida gjithashtu me reformat e gjyqësorit për të marrë statusin e vendit kandidat dhe fillimin e negociatave me Bashkimin Evropian. Por ama, parimisht, qëndrimet e tyre institucionale kanë qenë shumë korrekte vis-a-vis krizës në Maqedoni. Ato janë, që të dyja vendet janë përkrahëse të zhvillimeve politike që janë në përputhje me interesat kombëtare shqiptare në gjithë rajonin, dhe ajo është integrimi euroatlantik i Kosovës, i Shqipërisë, sepse Shqipëria tashmë është në NATO, i Maqedonisë, dhe arritje së barabarësisë së plotë të shqiptarëve në Maqedoni. Ne e përkrahim, jemi në komunikim institucional dhe të përhershëm edhe me Prishtinën, edhe me Tiranën. Zotëria Arstan, më në fund më mbetet vetëm të falenderoj që na dënjuat të jeni mysafir në emisionin debativ Argument. Ju falënderit juve për ftesën dhe do desha për fund qofse më lejoni 30 sekunda të shtoj edhe një çështje në lidhje me aprita pyetje për ju për servisin publik, në lidhje me negociatat, dhe unë jam i bindur që në qofë se nuk kemi ndoj pëngjes të jashtë zakont, në një kohë shumë të shpejt, do arrim që programit tuaj, televizionit shtetëror të Maqedonisë, programit dytë, ti mundësojmë ligjërisht transmitim 24 orësh në gjuhën Shqipe, që ta bëjmë një televizion të plot, dhe uroj që në qofë se kjo arrijet në përmjet të ndryshimit të ligjit, dhe me vullnetin politik të gjitha palëve, që ju të vijonit bëni një punë të pashme, gjatë gjithë negociatave një përmendur si servis shembull vizavi medjave tjera, në veçanti ato maqedonase, për pashmërin, dhe për këtë jemi angazhuar në mënyrë të jashtëzakonshme në këto negociata, që të sigurojmë transmitim 24 orësh të programit shtetëror në gjuhën Shqipe. Gjithsesi, kjo do të jetë një motiv që programin e gjuhën Shqipe të vazhdoj me punën e vetë profesioniste dhe në interes gjithnjë të qytetarit. Shikues të nderuar, ndoqët emisionin e fundit debativ Argument për këtë sezon. Së shpejti, më konkretisht, pas 3-4 ditëve, në programin ton, fillon një shem e re programore, ku do të dominon në kampionati evropian në futbol, France 2016, nga ku do të mund të ndeqni të gjitha ndeshjet që do të zhvillon nga ky kampionat. Ne do të rifillojmë sërisht me emitimin e Argument aty diku nga fundi i muajit shtator apo fillimi i muajit tetor. Deri atëherë, miru pafshim.